Prokuroria e posaçme ka paraqitur në GKK dosjen me hetimet 6 mujore për çështjen e privatizimit të kompleksit Partizani. Pavarësisht kësaj, avokati ish kryeministri Sali Berisha ngriti pretendimin se qëllimisht nuk u njoftua, ndaj edhe seanca u shty. Që kjo është një taktik tashmë e konsoliduar e SPAK-ut në bashkëpunim me GKK-n për të paraqitur materialin në fund orar zyrtar para fundjavës, dhe për të caktuar një datë të shpejtë dhe për të mos u kryer njoftimi. E gjithë kjo bëhet për të zgjatur pafundësisht afatin, për të mos i gjykuar çështjen në afatet e duhura në atë traditën e tyre të zvarritjes së këtij procesi. Gjykuata i shton se nuk kanë as njoftim për shtyrjen e afateve të hetimit. Nuk kemi vënë në DNI, këta nuk vënë DNI përpara, por që sigurisht këta veprojnë si kokë autonome, e kupton, flasin raport me ligjin, një raport me ne, dhe komunikojnë kur duan, vendosin kur duan, sipas direktivës që ka ecur deri tashti. Prej muajit tetor, SPA ka ngritur akuzë ndaj Berishës dhe dhëndrit të tij Jamar Bëmaltezi, ndërsa në dhjetor gjykata e posaçme vendosi masën e arrestit në shtëpi.